është organizuar në Plavnicë të Malit të Zi dita e liçenit të Shkodrës. Ky aktivitet është në vazhdim në një sër aktivitetesh për ndërgjegjësim publik që financohet nga projekti i Bankës Botërore, menaxhimi integruar i ekosistemit të liçenit të Shkodrës. Qëllimi i këtij aktiviteti është të promovojnë vlerat e çmuara natyrore, kulturore dhe turistike të liçenit si një pasuri e përbashkët e të dy vendeve. Sot është një ditë e veçantë për Shqipërinë dhe Malin e Zi, për një nga pasuritë me vlera, për një pasuri të madhe natyrore. Ministria e Mjedisit e Shqipërisë së bashku me Ministrinë përgjegjëse për mjedisin e turizmin, ditën e qëndrueshme në Malin e Zi dhe me të gjithë aktorët e tjerë përgjatë liçenit, Bashkinë Shkodër, strukturat shtetërore, parkun, administratën e parkut në Malin e Zi, pyjet apo peshkimin dhe ujrat, jemi sot këtu që të festojmë një nga ditët e veçanta për këtë liçen, kushtuar këtij liçeni, tërësisht këtij liçeni, për mbrojtjen dhe promovimin e vlerave të tij për të mirën e qytetarëve të dy vendeve, për zhvillimin dhe rritjen e mirëqenies dhe promovimin e turizmit. Në këtë aktivitet që organizua me një shëtitje në liçenin e Shkodrës me anijen Plavnica, përshëndetën përfaqësues nga të dy vendet duke vënë në dukje punën mjaft të mirë të bërë nga projekti menaxhimi integruar i ekosistemit të liçenit të Shkodrës në drejtim të bashkëpunimit të përbashkët, ngritjes së strukturave ndërkufitare, menaxhimit të qëndrueshëm të liçenit dhe burimeve të veta natyrore.